Para se ta lexoj më duhet të shpjegoj diçka. Okay. Un kam bër 10 vjet pedagogji psikologji dhe ju thoni ndjenjë pozitive, ndjenjë negative, ndjenjë ankthi. Këto janë gjendjet sociopsikologjike të kategorive elektorale që ju keni marrë për testim. Dhe më bën përshtypje një fakt, që gjendjet antonimike midis krenarisë dhe neveritjes, lumturisë dhe irritimit, besimit dhe frikës, rezultojnë si kur janë ekuivalente, janë të barazvlefshme. Shifin i tregusit, janë aty, do më diferenca fare të pa logarishme. Krenar janë 3.6, në neveritur 4.5. E ke fjallë për ekstremet e emocionave. Po, këto janë gjendje që këtu qedon pak kjo. Nuk qedon, në sushmëria. Për mu jo. Janë të lumtur 9% dhe të irituar 8.5. Janë militantët. Por militantët nuk janë të baraspeshuar dhe numerikisht midis kahjeve politike. Këtë po them pra, si e sondon a i, këtë si e zbulon ty si parti politike. Besimi është 11.3 dhe të friksuar 11.9. Je pyetjen, si ndihesh, dhe je dy opcione nga këto. Dhe ata, zgjedhin dhe kështu ti i sondon për si e këto përqindje.